Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Egli nuk njihet më, bën ndryshimin radikal në pamje. Egli Tako, një nga emrat më të komentuar së fundmi në rrjetet sociale pas daljes nga Bigu, ka surprizuar ndjekësit me një ndryshim të vogël. Ajo ka vendosur të rregullojë vetullat, diçka që vetë ka treguar se nuk e kishte bërë më parë dhe se është mjaft e lumtur me këtë ndryshim. Egli duket një yll i vërtetë në fotot e fundit që ka postuar. Duket qartë se ndjekësit e kanë pëlqyer pafund këtë transformim të saj dhe nuk kanë nguruar ta komplimentojnë. Përndryshe, Egli ka njoftuar se është duke punuar për projekte të reja.